Performanca shkoi më mirë nga që prisja. Don't put the blame on me. Maybe I'm good, maybe I'm bad and mean. I'm just a fool. I'm just a fool. I'm just a fool. Ori me për këngën bram të dërgova, unë e peti? Jep në njatë me të aban. E, po shko se nuk jam veshur mirë dhe do duke më keshë. Po një dhe një të faktor të tani. Po ju me këto roba. Me këto. Shumë Valentini kaloi, po dashuria vazhdon edhe besoj se do vazhdoj gjithmonë. Kënga e kësaj jave do jetë pikërisht me këtë temë. E kemi fatin shpres e marëzi. Këngë fantastike, këndua nga Aurela Agace. Muzika është fantastike, teksti është mrekullueshëm. E kemi fatin shpres e marëzi. Këngën e ndjej si timen, dhe mendoj se në skenë dhe ndjej akoma më shumë kur t'jem përbal njerëzve që dua dhe fytyrave që dua. Ne të dy kush jemi ndar, ne të dy kush kemi heshtur, ëndra ime një shpend i mar, krahët hap në rreqje dhe gjena tjetë e këti. Kur je larg të pres me mal, kur je pram, grite me ty. Jeta luj, qfar është val, duemi të dy, grite mi të dy, se di. Ti e si o gjëllë që më mbron gjithmo, unë jam si zjari që të djek nga du. Ti e si djali që në faj më fton, ndryshe nuk pëj më do, jo jo. E kemi fatin shpres dhe marëzi, da jep një gjëllë të në mbron. Vlora, kishim dy vlonjat. Një Aurela Agace dubluar për herë të dytë më duket, se ka kënduar dhe Aleksander Gjoka një version fantastik sa e kënge. Një nga baladat më të bukura të muzikës shqiptare e pari prodhushme. E kemi fatin shpres dhe marzi. Po shpresoja që një moment të fundot që kuja të ulesha në gjuj dhe të bëja të na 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 na. Se vëra të shpërthimi në fund. Se ma hoqë e këtë kënaqësion, Frank, qa bërë shumë? Në fakt, mund të kesh të drejtë, Alketa, sepse nuk e kisha menduar. Ndoshta do ishte vërtet më interesante po të ulesha në gjumë, do ishte një... Po prisja këshu me të zbatur, do ulesha në gjumë, këtë dhe bëja të na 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 na. Do ishte shumë bukur, në fakt, edhe vetë pjesa e karaoke, se kishte të fshira të pjesë, kështu që do zdo nuk do e këndoja, por do ishte vërtet bukur. Erdi emocioni? Adi në këtë version, male version të kësaj kënga? Që ta dish, unë njof njeriu që i ka thënë Aurela Agaces të dilë të zbathur në skenë me këtë këngë. Mund në e thuash të kuriozitet, se unë nuk e di. Aurela donte një, kishte nevoj, kënga ishte e madhe, ishte bërë me një ritëm tjetër, ajo e kishte bërë ritmin si pas natyrës së vetë, e ka qarë pa dushim të këngën, i ka vënë një vullë tjerë zakonshme,
e jashtë zakonshme gaqe, por kishte nevoj nga pikpamja vizive të bënde diçka të që ka bërë praktikisht Franku sot, që ka dalë zbathur. Dhe mu asociuan disa momente shumë interesante, fate artistësh në rrethana të ndryshme, në kohë të ndryshme. Më pëlqen inteligjenca emocionale që ti ke për të naviguar, për të lundruar në zona, për të gjetur më të mirën për ty. Kjo është gjë jashtëzakonisht e mirë dhe kam një përshtypje do të shoqëroj edhe në të ardhmen. Mua personalisht më munguan, nuk e di nëse ti mund ta kishe kënduar këtë këngë në një tonalitet më pak më të lartë, për të qenë më provokative, nuk e di nëse të ka shkuar në mendje apo jo, e keni provuar me Exxon-ën? Në tonalitet më të lartë nuk e kemi provuar. Okay. Por mendoj se po, do realizoj edhe në më lartë. Nga pikpamja e dramaticitetit të këngës, mund ndoshta ta kishe mendoja ndonjëherë tjetër kur ta këndosh, provoje se mos bëhet një çik më si më thon, me ton. Kjo është e para. E dyta, do kisha dashur të kishte një vibrato të firmuar aty në fundet e frazave. Edhe ka nevojë kjo këngë edhe për pak për mbyllse, mendoj që ta bëj më të bukur tash. Nuk është ndonjë gjë nëse nuk do të shumë, po ne jemi duke kërkuar perfektën, edhe jemi të detyruar të kërkojmë perfektën. Përndryshe, kjo këngë është e jashtëzakonshme, është gjithmonë edhe shumë e rrezikshme padyshim, edhe mendoj që ne u kënaqëm kur e dëgjuam. E kemi fatin shpresë marrëzi në fakt? Absolutisht. Absolutisht. Për teksti ka kjo këngë? E kemi shpresë e marrëzi kohët e fundit në një rënje të lirë hajvan lëku. Hajvaneske. Hajvan totalisht. Shumë mirë. Të gjitha variacionet e hajvanit sapo kënduan këtu. Arilena, mirë? Mirë shumë, juve mirë. Unë sot pash një element potencial nga skuadra Zerka për finalet e X-Factor. Je kënaqur e Lajta me këtë performancë? Pa tjetër më erdi shumë bukur Frank. Do kisha dashur pak më shumë emocion, pak më shumë ndjenjë të zjarri. Atë provokimin ishte fjala e dur, kur Alketa. Kur Aurela na e përcjell këtë këngën, na sjell pikërisht provokimin me zërin e saj shumë të fuqishëm, por sigurisht versioni i Frankut ishte shumë i mirë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit për zemrën. Të lutem, se di kam një mikrofon, a kam një mikrofon, ju lutem, një mikrofon tjetër se na duhet ky. Të lutem, asistentet produksionit David, më ndihmo me një mikrofon tjetër, të lutem, se më duhet. Ndërkohë që flet Zerka, do t'ia çoj mikrofonin atij njeriu. Çka një Frank tjetër aty. Po, do t'ia çoj vetëm të bëhet bravo, ka një bravo, kështu që. Çka një Frank tjetër aty. Bravo! Po, shumë faleminderit. Po dëgjoj, mos më hap mikrofonin, çoja personit që thot bravo. Vazhdo të lutem Zerka, ti se kujdesem unë këtu. Si do duk kënga? Si me kënga është... Nëse kam këngë të goditur në Shqip, kjo është nga ato këngë që mua më godet dhe të qonë pak në atër realitetin e Shqipëris. Ne vërtet e kemi atë gjënë fatu në shpresë dhe marëzi, gjithmonë. Franku e ka si lajsh mirë, Franku uragan, sot ishte uragan i but dhe soli shumë mirë, shumë bukur. Shumë romantik, pa tjetër. Faleminderit shumë, Zerko. Se vend dyshim, ti e ke këtë gjë, dhe ti ke potencial të jashtëzakonshëm, sepse nuk ka shumë në Shqipëri me këtë zërin tënd, dhe ti duhet ta përdorësh deri në fund, mbaje këtë lloj stili, prandaj dhe kjo kënga ty të rinte shumë mirë, sepse ti jo, nuk u mundove ta sillin në stilin e Aurelës, ti e solle në stilin Frank. Faleminderit shumë, Zerka. Për gjithë rastin, sepse tua vërtet, të falenderoj nga zemra, për njeri unë që je në rrath të parë, sepse unë kam fatin të njohë personalisht, dhe më pas, faleminderit për profesionalizmin që ke muzikalisht. Dhe një gjë tjetër do të them. Faleminderit Frank, edhe ti je shumë i mrekullueshëm. Je një çun super i edukuar dhe shpresoj dash duart rokit i madh edhe për familjen tënde. Por dua të them që goca grupi im me sapo shoh është nëse vjen puna për të eksperimentuar. Grupi im është për të duart rokitur vërtet, sepse ne eksperimentojmë vërtet. Aurela gati dhe s'na që shumë të ka dëgjuar. Shumë e vërtet, në fakt, duhet gjej edhe një moment tjetër, pak
delikat, këtë e ka unë vetja ime nga kënaqësia ime, sepse dua të falenderoj në radhë të parë patriotën time Aurela Gaçen për këtë këngë fantastike që ka kënduar dhe do gjej rastin përsëri që ta falenderoj në një mënyrë tjetër, pak të veçantë, mbase edhe regjia më ndihmon të uli pak dritat sepse dua edhe të realizoj dëshirën e Alketës për ta kënduar një pjesë të refrenit. Ulur në gjunjë. Këndoj edhe njerë se bukur do ishte. Vetëm të napi pak gjëndje le duoni, këtu të nga i vëmë të dritat pak të urta që të vi kënga. Unë jam gati të ulem atje, po e kam shumë shkurtur fustanin sot. Po si? Ulu. E kemi fatin shprez dhe marzi. A jetë një gjëtë të nëmbroj, o Zotë. Se ne në jetën tonë jemi fëmi, ndryshe nuk bëjmë dojtë. Jo, jo, jo. Bravo! Mikrofonin hapur ati idealit s'na e tha bravon. Kusha ideali që i tha mikrofonit ato të bravo njerë? Sjeni. Do të thuash bravo, po jo, se se vazhdoj programi, po se te? Po, kam amë mos prishën bëksët. Po, thuaj e të bravo të shkretën, thuaj e. Bravo, Frank! Se bëri mirë, pare, se bëri. U kompleksua nga mikrofoni. Franku, faleminderit për këtë moment, ishte shumë moment i bukur televiziv. Faleminderit shumë juve. Votoni Frankun, që mos shkoj Franku në showdown. Frank ose Klan Frank nga Kosova dhe Maqedonia e Veriut. Faleminderit shumë, Frank.